Mos funksionimi i kësaj tabele elektronike në pallatin e sportit të Shkodrës Qazim Dervishi ka bërë që skuadra e Vllaznis në basketbol të humbë në tavolinë 20-0 sfidën me ekipin e Mornar të Tivarit, e vlefshme për ligën ballkanike të basketbollit. Ekspertët janë munduar me minuta të tëra për të rregulluar këtë anomali, por përpjekjet e tyre nuk dhanë asnjë rezultat, duke bërë që gjyqtarët e ndeshjes të vendosnin humbjen e skuadrës shkodrane. Treshja e gjyqtarëve grek dhe bullgar i dhanë 60 minuta kohë klubit shkodran që të rregullonte tabelën elektronike, duke thyer në një farë mënyrë dhe rregulloren e basketbollit në bazë të cilës koha që i jepet organizatorit për të kthyer gjithçka në normalitet dhe për të startuar ndeshjen është vetëm 15 minuta. Një skandal ky për basketbollin shqiptar dhe klubin e Vllaznis në veçanti, i cili nuk arriti të entuziazmoj tifozët shkodran në rikthimin e tij pas 10 vjetësh në ligën ballkanike.